I shefi i diplomacisë kosovare Enver Hoxha ka vlerësuar se Kosova përfundimisht ka humbur momentumin ndërkombëtar të saj, duke pasur parasysh se 4 vitet e fundit nuk ka marrë asnjë njohje. Sipas tij, ky është çmimi që është duke paguar Kosova pa kurfar politike të jashtme. Hoxhaj shtoi se javën e kaluar, Jamaica, Barbados, Trinidad dhe Tobago njohën pavarësinë e Palestinës. Ndërkaq këtë muaj, Spanja, Irlanda dhe Slovenia gjithashtu do të njohin atë. Për ish-ministrin e jashtëm kosovar, kjo tregon që Palestina përkundër luftës në Gaza e ka rikthyer momentumin e saj.